Horoskopi ditor e shtunë, 18 tetor 2025, Dashi. Energjia e kësaj dite është e fortë për çështjet personale. Beqarët mund të ndihen të pavendosur mes dy personave. Në çift, tensionet e ditëve të fundit mund të qetësohen nëse zgjidhni të dëgjoni më shumë. Një propozim i papritur mund t'ju dalë para, por mos u ngutni me përgjigjen. Bëni kujdes me shpenzimet impulsive, merrni kohë për veten. Demi. Një ditë që sjell ndjeshmëri të lartë, por edhe aftësi për të zgjidhur çështje. Mund të afroheni më shumë me dikë përmes një bisede të thellë në dashuri. Karriera, një ditë e mirë për punë krijuese. Parashikohen të ardhura të papritura, mos lini pasdore shëndetin tuaj emocional. Binjakët, dita sjell dinamizëm dhe dëshirë për ndryshim. Në dashuri, do t'jeni më komunikuese zakonisht, çka ndihmon në lidhje. Karriera është koha për të paraqitur një ide të guximshme. Financat, investimet afatshkurtra mund të sjellin përfitime. Këshilla, mbani mend që jo të gjithë ecin me ritmin tuaj. Gaforia, një ditë introspektive por e vlefshme për të marrë vendime të rëndësishme. Dashuria, dëshira për siguri emocionale ju shtyn të bëni pyetje të drejtë për drejta. Mund të merrni një përgjigje që keni pritur prej kohësh sa i takon karrierës. Me financat, bëni kujdes me huat. Këshilla, mos e shtyni atë që mund ta zgjidhni sot. Luani, kjo ditë ju vendos në qendër të vëmendjes, por kërkon maturi në vendime. Dashuria, dita është perfekte për t'i shprehur ndjenjat dikujt. Në karrierë, një projekt i nisur më parë po jep rezultatet e para. Financat, bëni plane për të ardhmen, por jo shpenzime të kota. Këshilla, respektoni kohën e të tjerëve. Virgjëresha, dita kërkon organizim dhe durim. Në dashuri, mos kërkoni për sosmëri, pranoni të papriturat. Në karrierë, dikush mund të kritikoj punën tuaj, por mbajeni fokusin. Financat, koha e dur për të rishikuar buxhetin. Këshilla, mos e mbyllni në vetvete, shprehni çfarë ndjeni. Peshoria, një ditë me balancë emocionale dhe dëshirë për harmoni. Dashuria, marrëdhëniet përmirësohen nëse tregoheni të hapur. Karriera, një bashkëpunim i ri mund të jetë më i frytshëm se nga çfarë mendonit. Financat, stabilitet, por mos u bëni shumë bujar. Këshilla, mos e shtyni një vendim të rëndësishëm për nesër. Akrepi, intuita është e fortë sot. Besojini ndjenjës së brendshme. Shkëndijat mes jush dhe dikujt po bëhen më të forta në dashuri. Një ditë ideale në karrierë për hulumtim dhe planifikim afatgjatë. Mos rrezikoni me financat me investime të paqarta. Bëhuni më të butë në komunikim. Kjo është një këshill e duhur për ju. Shigjetari, dita sjell dëshirë për aventura dhe rifreskim mendjesh. Dashuria, do të ndodhi një takim i papritur i cili mund t'ju ndryshojë ditën. Merrni një hap përpara në karrierë drejt diçkaje të re. Financat, bëni kujdes me shpenzimet për argëtim. Këshilla, mos neglizhoni përgjegjësitë. Bricjapi, një ditë që ju teston durimin, do të jetë kjo e sotmja për ju, por shpërblimi vjen në fund. Dashuria, mund të ndjeni ftohje në çift, flisni hapur. Ndërsa, për karrierën, do të thoja që një koleg mund të kërkojë ndihmën tuaj, mos refuzoni. Shpenzimet për familjen janë të domosdoshme, por duhet të tregoheni të matur. Shmangni përfshirjen në thashë theme. Ujori, kreativiteti është në kulm sot, përdoreni atë për të sjellë ide të reja rreth jetës tuaj. Disa miqësi mund të shndrohen në dashuri apo në diçka tjetër. Karriera, jepini zë mendimeve që keni ruajtur për vete. Mund të lind një mundësi e mirë për të fituar më shumë. Mos keni frikë të dilni nga rutina. Peshqit, kjo ditë do të jetë me emocione të thella dhe ndjeshmëri ndaj të tjerëve. Ju pritët një bisedë dhe ajo do të vi dhe do të thelloj lidhjen tuaj dashurore. Dita kërkon përqendrim në karrierë, jo shpërqendrim. Financat, ruani ekuilibrin, shmangni dhënien borxh. Meditimi apo ecja në natyrë do t'ju bëjë shumë mirë.